Njëtin kohë, po e njëti kryeministër që themi po thot po mbështet reformën drejtësi, mbushi Shqipërinë me drogë. Në të njëjtën kohë janë komisionet hetimore të inceneratorëve, kontratat koncesionare të inceneratorëve janë bërë në të njëjtat vite, pra që përkojnë me vitet e reformës në drejtësi. Rama mori këtë iniciativë për reformën drejtësi për ta kontrolluar totalisht reformën drejtësi. Dhe edhe Rama, sot po japin llogarinë e tyre, të gjithë ata që mund strukturat e reformave e reformës në drejtësi, strukturat e drejtësisë i kontrollon të gjitha përveç SPAK-ut. Në momentin kur me SPAK-un pati një lloj muri të themi, atëherë ai filloi e anatemoi dhe u kthye SPAK-ut. Dhe në momentin që SPAK-u si duket ka marrë informacione dhe është kthyer edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës ashtu siç po e lidhet dhe ka do ketë marrë informacione, atëherë po bën presionin e dytë dhe po i thot SPAK-ut që reformën e kam bërë unë dhe ti duhet më të gjesh mua. Shtetet Bashkuara të Amerikës ju thot që reformën nëse juve më sulmoni mua, unë kam gjithë fuqin për ta shkatruar të reformë drejtësi. E qartë. To janë ajo çfarë analizë, ka që thjesht të themi që qytetarët nuk e besojnë. Natyrisht, vim një analizë tjetër. Ne kemi në 10 vite që Rama nuk është quar kjo qeverisje për reforma, për zhvillim ekonomik, të qëndrushëm të themi, për të ardhura për shqiptarët, për një luftë ndaj varfërisë dhe ndaj nivelit ulët të zhvillimit ekonomik. Pra nuk është quar. Çfarë mund të bëj për 2025-ën? E vetmja gjë që mund të ketë për 2025-ën, të jetë në çdo takim në çdo qark dhe thotë solla unë reformën në drejtësi. Dhe nga ana tjetër qytetarët e besojnë. Sim. Po përpiqet të marrë meritat e të tjerëve. Ndosë. Me politikën. Pse pikërisht tani? Ndodh me politikën. Kur ta mbaroj? Ndodh me politikën. Aktualisht kryeministri ton i ka mbetë ndezur vetëm llamba e propagandës për mendimin tim. Të gjitha llambat e tjera janë fikur. Dhe në këtë moment do të marrë meritat e tjera. I ka ndodhur Berishës në vitin 2009. Po. Kur i plasi Gërdeci dhe donte të bënte një qeveri që populli ta pëlqente. Dhe mori vajzën e Sabri Godos, një figurë të pastër. Mori dhe Visazhitin, një figurë shumë pasër, e mori nga të përndjekurit, dhe ju duk popullit si kur kjo njeri po vëmënd. Eshe një dhe situatë, jo, po është fix të marrësh nga meritat e të tjerve kur nuk i ke ato vetë. Kjo është ajo që po ndodhë. Tani, përse kjo njeri nuk duhet i marri këto merita? Përse nuk duhet i marri? Dhe po, a e skidon Shëban në këtë rast? Jo, nuk është kjo. Unë t'jap shembuj këti si takon kjo gjëta thoj. Sepse është njeri ju, është njeri ju, që e sabotoj këtë reformë në drejtësi, si dhe mos në pjesë në parë, të saj, në atë qëfar ne kemi se rezultat sot, që kemi gjukata si na funksionojmë, në largimin në sistemi drejtësis të shumë personave, vetëm se kishin bjemra si nga veriu, e të tjera. Dhe, si tu është në përqëndrimin, sa të mundej në ta kishtë në kontrol, ashtu që ka qënë sistemi drejtësis për 30 vjetë. I ka shpëtuar vetëm një celule vogël që është SPAK-u apo këto aty ku janë vetë Amerikanët që rinë në këmë. Tjetër, të mos harojmë në momentin kur ajo shpata e SPAK-u të filloj të priste nga personaje, jo nga opozita. Ajo ngrit dhe publikisht e shantazhoj SPAK-un duke i thënë parcela nuk është këtej, parcela është këtej. E drejtoj Rama SPAK-un, shigjetën e SPAK-u që nga kush duhet ka të shkonte në asamblen e fundit? Nuk po flasë për tani, po flasë për njarën e atërshme, kur a i doli në shumë gudzimshme. Në asamblen e shkuar. Doli në shumë gudzimshme dhe tha që parcela, tha, është Berisha, është Ilirmeta, janë këta këtej, tha, nuk është parcela, nuk kemi ne. Dakor? Dhe fundit, kur a i është identifikuar që do të kontrolloj SPAK-un, pra, kur ti do të kontrolosh SPAK-un, do të përdorësh SPAK-un, ti mos kujtëzo të marrësh merita nga kjo, nga SPAK-u. Është zgjedhjet për kreun e ri, kur u duk hapur dhe u mësua që a i po përkratit i këtë tjetër, që për pak dhe e bëri, mos kishtë e vajt kimi aty atë ditë ishtë të rinjtë në këmë, për pak e bëri. Pra, nuk ka asë një merit. Pra, ka pas kërkes edhe më erët ndaj faktorit politikë shqiptarë, para 2013, cilët nuk kanë qënë të gatshëm të amarin këtë, dhe ose s'kanë guxuar dot, asë për të përbaluar presionin brënda kampit tyre, asë presionin jashtë kampit tyre, për të bërë diçka të tjetë. Tani, ne nuk themi që e bërë i Partia Socialiste, por Partia Socialiste guxoj
të ishte e para në kryet të votimit të kësaj reforme, duke ditur edhe për pasojat që do kishte. Në fakt, koshiente që ndit në parë. Kështu që duhet parë në një aspekt tjetër. Por kryeministri thotë që është e vetmja forcë politike në tokë që e ka sjellë këtë gjë. Faktorin SBA sa të rëndësishëm e quani ju zëndreca në këtë raport me dakordësia që në momentin e parë ka qenë vetëm e Partisë Socialiste. Dakor? Forcat tjera politike pastaj për të plotësuar atë nevojën që ishte për të bërë votat, për ta votuar reformën drejtësi, e kanë votuar në minutën e fundit. Pa ishte Partia Socialiste ajo që në minutën e parë dakordsoi për ta bërë një reformë të tillë. Ndaj deklarata e kryeministrit besoi shkon në këtë linjë. Patjetër, kjo reformë edhe në mendimin tim nuk do të kishte këtë impakt që po, nuk do të jepte dot të impakt që po jep sot, nëse nuk do të kishte përkrah partnerët tanë.